Viti i ri akademik pritet të nisë në auditore me kushtin që studentët dhe pedagogët të jenë të vaksinuar. Rektori Universitetit të Mjekësisë Serben Gjata thotë se për studentët e mjekësisë praktika do kryhen në spital, ndërsa leksionet do të vijojnë online. Ne kemi një rregullore të brendshme anti-Covid, që do bëjë që numri i studentëve për grupe të jetë një reduktuar, pra mos kemi pas gati 15 studentë për grup, maksimumi do jenë 10, dhe besoj që do vazhdojmë me leksionet online. Pra pjesa leksionëve në ka shkuar mirë, dhe vazhdojmë online, ndërsa praktikat mësimore, praktikat e drejtuara, ato praktika që kanë domosdoshme pranë studentëve, natyrisht do t'i bëjmë në spital ose në ambientet e universitetit, duke i kërkuar gjithë të vaksinohen. Nëse nuk vaksinohen, mund të rinë në shtëpi, s'ka problem, të vinë të presin të mbarojë Covidin të vazhdojnë universitet. 90% e pedagogëve të Universitetit të Mjekësisë janë vaksinuar, duke qenë se një pjesë e madhe e tyre janë dhe mjek. Nga ana tjetër, duke qenë se shifrat e infektimeve në popullatje në rritje, kanë filluar përgatitjet për rekrutimin e stafit në spitalet Covid. Është rifilluar përsëri, domethënë, që të përgatitemi, sepse me stafin që kemi aktualisht ne mund të mbulojmë këto dy struktura që janë hapur, po të shpresojmë që numrat ulen, megjithëse mund të rriten. Ka një lloj për llogaritje, po këto bën me skalione, se nuk mund të marrësh disa njerëz që mos kanë punë. Pra do shifet si do janë nevojat, mbas nevojave do procedohet. Mjeku Gjata i qëndron mendimit se vaksinimi ka ndikuar që të kemi shifra më të ulta të shtrimeve, teksa kemi hyrë në valin e 4 të pandemisë. Ka qenë periudha më e rëndë e Covidit që ka qenë shkurti marsi. Ne kishim numra të ngjashëm të smurësh si tani, raste shtareja si tani, po në atë kohë bllokuan të gjithë spitalet, u mbyllën, domethënë u hapën të katër spitalet Covid, do kthehen dhe spitalet e rrethëve, ju kujtohet, besoj në spitale Covid. Fakt fatmirësisht unë besoj edhe për shkak të vaksinimit, sepse një pjesë e rëndësishme e popullatës ka marrë një ose dy dozë vaksine, qoftë për shkak të imunitetit natyral që mund ketë fituar një pjesë tjetër e popullatës. Kemi më pak raste që ka nevojë për shtrim spital. Sa i përket procesit të vaksinimit, mjeku thotë se risku i kalimit të sëmundjes është shumë herë më i lartë se risku i vaksinës.